në masën më të madhe të votimit tim, se nuk jam i bindur. Nuk jam i bindur për ato masa që ka marrë kryeministri për ato projekt ligje dhe pikërisht për një PPP tjetër në portin e Porto Romanos, kam qenë totalisht kundër, se në këtë situatë nuk mund të marrësh vendime që janë me kosto financiare. Në këtë koncept, edhe si ekonomist, kam qenë kujdesshëm. Qeverinë pro të Ramës, po. Po, për të ruajtur parlamentin, është më rëndësishme të jetë qeveria dhe një kryeminist. Se vetëm prezenca jote në parlament është vote përhershme pro. Vajtja juaj atje është një turp kombëtar, zotëri. Atë turpin baje për vetë, zaqe, ku alë juve të gjithve, pa priashtim, pa priashtim juve. Turpin e kënë golem të tunci, të tunci në golem. Kur të zështë golem në gojë ngrëmë këmë. Edhe njerë, edhe njerë. Kur të zështë golem në gojë ngrëmë në këmë. Edhe njerë, për da them, të tunci baje atje. Gjotë, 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 o, gjuzi. Qiko, mos bëzhur musin. Mos bëzhur musin. Ke vajtur, ke vajtur në parlament, atë pastor gojën time, atë po dëgjon çik mua, kur të lëzësh golemin në gojë. Ke vajtur në parlament si pateric e Edirames, edhe pateric të vizor që ke vajtur në atë parlament të turpshëm. A ishtë parlament të turpit, kompëtar. A ishtë parlament të turpit, dhe jemi... Zotri, je futur në një gjiris. Ti do revolucion, o zaqe, o kapteri diktatorit Oxha. Kësa të dhe? Atë po mbronti, ta mën pasajnë e diktatorit. Diktatorit Hoxha, kështu e ke qefin. Zotri, po ti më shtet pasajnë e diktatorit Hoxha, bile më i poshtës e Hoxha. Ky është më i poshtë, Milik. Ky më i poshtës e Hoxha, nëse ka vrar njëri si Hoxha, po. Qarëthe, vra unë një Shqipëri të tëri mëllu përnda dhe fëmijët e vegjil. Të kam mëllu mëllu përndaj. 10 vjes e një ditë nuk të një të darës, po jemi një gjuzin s'ka shans të mëllu përndaj. Se të thash që në fillim, që kjo nuk është për këto masa ekstreme. Do me thënë me që su mbyll kujtim gjuzi, s'ka gjithë që mbyll populli, ja? Jo, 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 që ke deputet, bravo, që ke përpajsu si populli. I kam bërë ftesë populli, biles bashkoj me ata që janë kundër vendimeve të general Gjedafit. Por zotri, ta thash dhe njerë që në fillim të ultonë, se nuk kam nërmën të përtas me tyja. Thëm dhe njerë tjetër, një afton prezenca jote edhe disave si ti, që vajtë të atje... Pastaj, nuk e mosh përtasë se jeni një 15 vite më i masë. Mos ma ki bera, ku jam shumë herë miri në gjene fizike. Pastroj duhet një. Digjom se shtemu, pastroj duhet të teme, edhe njërë, edhe njërë, digjom o të gjokë të gjokë. Se kur ke lërë ti të kamë në emrin, me që e theve. Ti e s'ma vetë o të emrin mu, se emrin me ka vonë baram gjuzi mu, o shoku. Zotri, prezenca jote dhe juaja që vajtë të atje në atë parlament turpi, iri turpi kompëtar ju bashkë me atë. Turp mund të kesh ti, se unë jam nibi Gjemal Gjuzit bej nga Petrella dhe nibi Vath Mukës që ka bo kurelin e Mukës, e shoku. Turp mund të kesh ti që ke një të 30 vjetë në diktatorin Hoxha duke marrë edhe nëjë gjë të ato e di veti. Pa ma thua e që di? Pas studios, ta them. Jo, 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 ma thuaj tani ta gjoj shqiptarë. Ta them, ta them. Pas studios. Të kanë mësuar ustalarët që të shpifësh, po. Ustalarët që të shumë muzike në golëm, po migu. Jo, jo, të mërë të keqe në golëm i zemë. Në golëm. Në këmë të ashtë këmë golëm i në gojë. Ajde, lejë të shërë. Se golëm i më rrasit i përdor për të ruajtë në bakti. Se së të kam e i borsh ty.